Në misionin Leadership dhe Inovacioni, këtë javë do të kemi të ftuar zonjën Oltjona Rama, drejtuese organizatës Projekte Vullnetare Ndërkombëtare dhe njëkohësisht studiuese në fushën sociale dhe të drejtat e njerëzit. Si perceptohet vullnetarizmi dhe cilat janë sfidat e tij në Shqipëri? Sa efektiv është bashkëpunimi me pushtetin vendor dhe shoqërinë civile për vullnetarizmin? Çfarë impakti ka tek qytetarët dhe për komunitetin? Për këto dhe shumë të tjera, ju ftojmë të na ndiqni të shtunën në datë 29 janar, ora 19:00. Ju mirpresim.